Shikoni, lejoni ta thëmë dhe këtë. Sa i përket udhëzimit administrativ, i cili ndalon shamijat, bartjen e shamijave në shkollat publike, janë dy persona përgjegjës për këtë shkelje të drejtave dhe lirive të njeriut. Ata janë Hashim Thaçi, që i cili në atë kohë ka qenë kryeministër i Republikës së Kosovës dhe i cili e ka votu e ndoshta edhe e ka kërku, do më thonë, këtë dispozit që të futet në kodin e mirësjeljes në atë kohë. Tash është në bërë, po, në një, paj, tash në, po në vjenë shumë keq, po smundemi me kërku llogari prej ti, po, edhe personi i dytë përgjegjës për këtë është Enver Hasani, profesori im. Po, Enver Hasani, i cili e ka hartu dhe e ka nënshkru atë akt vendim për papranueshmëri të gjykatës kushtetuese në rastin Arjeta Halimi. Shikoni, unë jam juriste. Nëse ma sjellni këtu një jurist tjetër, neve do të pajtohemi me atë jurist apo juriste që akt vendimi për papranueshmëri, i cili thotë se nuk mund të trajtoj çështjen në fjalë, nuk mund të trajtoj si gjykatë meritat e çështjes sepse nuk janë shtëruar mjetet juridike, i bie që rasti nuk ka kaluar ne për disa nivele që janë gjykata themelore, gjykata apelit dhe gjykata supreme, pra çdo akt vendim për papranueshmëri i gjykatës kushtetuese nuk është precedent dhe nuk mund të konsiderohet precedent për ndalimin e shamijave. Çfarë ka bërë profesori im i nderuar Enver Hasani në këtë rast? Ai ka marrë fillimisht akt vendim për papranueshmëri, ka thënë që nuk mund të hyjë në meritat e çështjes sepse Arjeta Halimi në atë kohë nuk i ka shtëruar mjetet juridike, sepse ne e dimë që Arjeta Halimi e ka pas vendimin e gjykatës së Vitis, po gjykatës komunale të Gjilanit, si duket, i cili ka qenë në favor të saj, pra gjykata e shkollës së parë ka thënë që ajo duhet të kthehet në shkollë me atë shami, megjithatë Enver Hasani ka thënë, mirë, unë nuk jam gjykata kushtetuese, pra gjykata cilën unë e drejtoj, nuk është organ përmbarimor. Aty ka pasur të drejtë. Është edhe opinion. Aty, jo, aty ka pasur, vetëm pak. Opinionin gjatë fillimit kohë të mirë shtjellë. Lutem mos, shikoni, nëse më ndërpreni tash arrest. Është debat mes juristave, që mundi me diskutuj rastin e kanë diskutuar. Ne kemi akt vendimin. Pra kemi një çështje tjetër. Akt vendim për papranueshmëri është njëjtë sikur një akt vendim i cili e hudh një padisit pasafaqshme. Po, çka ka bërë profesori i nderuar Enver Hasani? Ka hyrë në meritat e çështjes. Masi që ka thonë nuk mundem me trajtu, ka hyrë në meritat e çështjes dhe ka dhënë mendimin e tij personal. Ka dhënë mendimin e tij personal të shamijat. Edhe shikoni, edhe një paragraf, edhe dy fjalë. Kur ka dhënë mendimin e tij personal në atë akt vendim për papranueshmëri, është thirrur në laicitetin e shtetit dhe është thirrur në rastin Leyla Shahin të Turqisë. Leyla Shahin kundër Turqisë, që është rast i trajtuar nga Strasburgu, gjykata e Evropiane për drejtat e njeriut. Shiko, na jo, vetëm pak. E kemi zëvendësuesin. Unë do të bëj dallimin, domethënë do të bëj dallimin edhe do të them se profesori im ka gabuar edhe kur ka dhënë mendimin e tij personal, pse se ka dëgjuar. Jo, vetëm po. Mendimi im për mendimin e tij. Sepse në Turqi, vendimi i tij është tash në kushtetues. Në Turqi, në rastin Leyla Shahin, ka qenë ndaluar shamia në hapsirat publike dhe në institucionet publike me ligj. Te na nuk është ndarluar me ligj, po është me udhëzim administrativ. Edhe një përvojta përmendi. Kur e kam kry unë medresin, në vitin 2005, kemi shku në ekskurzion në Turqi. Edhe kemi shku me vizitu fakultetin e studimeve islame në Stambol. Nuk na kanë leju me hy në fakultetin e studimeve islame me shami, pse? Sepse ka qenë ndaluar me ligj me hy në ndonjë fakultet me shami. Pra, që kjo është dallimi. Para shteti lejnë në dërgjë, mundet po me ligj, ju me udhëzim administrativ. Bëjeni me ligj.